Krasiemave që jam sot dhe rrëra kodë, nuk jam vet, po jam bashk me një kopë me lami. Ue! Jam bashk me një kopë me lami. Bek Rinora 4. Rinora 4. Po. Sa e sa vjet ju bën Bekës bashkë me Rinora 4? E bashkë me një gati 20. Gati 20. Po, no, 20. Rinora 4 faktikisht është një piknisje e diçkafit në Zvicër, cilë definitivisht ka qenë një varandër, ashtu e paralizushme të do njerës, të sytë të do njerës, e sot që është një institucioni cilë definitivisht jep kulturë dhe argëtim e gjitha bashkë. Edhe në honë me shku, na i shqiptar me taku me vetë për Rinorën 4 e din. Po, e din adresën me herë, më dhe qashtu e, dhe kjo qashtu është metë, dhe të nam Prishtinë e din, e, Rinorën 4, e din, po dhe Rinorën 4 ka metë, e merë ka metë label, të cilën definitivisht ka me pasë edhe ma gjatë e ma gjatë. Bek, unë vish pëturoj edhe ty për shkak se e pjesë e Rinorës, urime dhe shumë shumë vite tjera. Shumë falim derit, Labi, edhe po mjerë mirë që jo konë sëtë, më ke kënosh. Falim derit. Dhurata Dora ka përformuar në Rinora 4. Dhurat, yes. Përfundoj gjithë shka. La, po përfundoj gjithë shka dhe shqyru zotit përfundoj mirë. Unë jem knaqë shumë, shpesoj që edhe ti e knaqë. Edhe unë jem knaqë shumë, po edhe ata që jem konë sonë të jem knaqë me ti. Po, unë që e vrejta, po edhe sidomos mas i ka qenë 20 vjetori i Rinorës. E kena përstu dit lindjen e Rinorës, do me thonë që 20 vjetë knojnë këngëtarët këtu. E gjithmonë kanë kalu mirë, e di pe se cilët, edhe unë e vetë gjithë sarë këmë këmë gjithë këmë kalu mirë, edhe me këtë intervjistë të shrujzoj rasën me i falinderu këtë stafi të Rinora 4 që na presin që ka që mirë sarë që vina. Zrat, timi të diasporë nuk i ki pun të as pak keqë, do më tonë, sidomos në përmramje je vazhdimisht edhe ashtë ma tepër është një gjoj e bukur kur dojnë njerës edhe qmojnë edhe të respektojnë. Normal është, nuk ka kur gjë më të mirë për një këngëtar se kur të respekton publika dhe t'jap dashni. Sidomos kur t'vi këto jashtë vendit, janë më të përmallum diçysh, më kanë qef. Ku me ditë nashta i mërmalli shumë për Kosovë, Maqedonia, Shqipni, edhe të presin, halo me ma shumë emocion diçysh, kështu që sa erë t'vi karoj mirë edhe. Zura që e di që për projekte tuja, për sende tuja, treja, cilat vine, krejt këna me pollje. Në studiju të emisioni. Menë të s'po pres me ardhë, urime një me për studion, menë të s'po pres me ardhë dhe i foljëm krejt, që këna me foljë. Kështu që urime, bashkë për jabëjme në nërës kërë. Urime, happy birthday! Thank you.
mendoj edhe gjithçka sonte, e po, të dhe atmosferën e cila mbretroi, edhe intervistat, tani këto momente jo me Shabanin. Është kënaqësi, Shaban, kur jemi bashk, një kafe me lapin. Faleminderit. Faleminderit edhe unë gjithmonë ndi kënaqësi dhe sidomos edhe Rinora 4, çdo herë kur keni qenë këtu në Rinora 4, e sidomos sonte kështu, si them, e përfunduam në mbrëmje jashtëzakonisht mirë dhe shpresoj se gjithë kanë kalu mirë, në veçanti edhe ju keni kalu mirë. Mirë, perfect. Shaban, 20 vjet me qëndru, gjdo sfide, gjdo balapacimi, gjithë shkopit, mi rezistu faktikisht. Po që atë thëmë, po kur ki një publik tilë, si kur që shështë në Rinora 4, atëherë është nuk është shtirë, është rëndë, po nuk është shtirë. E kjo në bon neve, si thëmë, edhe ma shumë në jepë energjirë, në bon edhe më të forë që të vazhdojmë edhe të punojmë. Për derisa në dojnë këta, edhe na i dojmë, prandaj edhe besoj që Rinora 4 edhe me këtë rast ka të regu se është një vend, ta mund një vend, ta kemi rinjës shqiptare, ashtu si e qujmë në Zvicër. A i mani menë sa so kush ka ardhë gjatë që në 20 viteve ka thonë jo martu prej Rinora? Po na dim shumë, ta shka të thëmë, jo që dim shumë, po ta shkanë fillu edhe fëmija tyne me anë Rinora, ke parasysh. Para 20 vjetë, 18 vjetë, do me dhonë, faktikisht edhe ka edhe fëmijët atyne që njëftu në Rinora, ndërsa sot fëmija vinë. Kjo është diçka e veçantë, mos thëmë e rralë ose edhe e pa përsëritshme. Me shku në Honë, me taku në e shqiptarë, nuk është që se din Rinora? Po kjo është diçka që e kemi bu me punë, kjo është diçka që njerës të... Na i kanë dhonë atë besimin edhe na e kemi mbajt, edhe gjithmonë kemi mundu që më të mirën me bu për publikun. Pra ndaj edhe kjo është ajo arma kryesore. Shaban, zakonisht neve shqiptarve me na qu në për krejt vendet e mundshme të botës në për bregdete, edhe na prap se prap paton në jose dhejnë ulqinë e se dhejnë durës pashku është e pa mundshme. Kështë që ku do që shkon në për diskoteka, rreth e rrotull, po Rinora është e pa mundshme. Po kur e thuti këto shumë kush, kur e përmeni kështu që jemi dalë sonte, më knaqë, sene, gjithmonë edhe e përmenin këtë fakt, thujnë se pa orë në Rinora, nuk i dim që e na dalë, ose që i thujnë në gjuhën Gjermanin Ausgang, nuk kanë bu Ausgang për pa orë në Rinora 4, pra ndaj edhe shpeshe përdorim na, Rinora 4 në diaspore, si dhe mësë në Zvicër, ose ku që ishë në Paris, e mësë që ishte kula i fellit, a e ke pa Parisin jo. Pra ndaj, mendoj, për këta rininë edhe për ata që i takojnë, po mendoj këti zhanrit edhe ata që kanë qef ta vizitojnë në vend, kështu ku të buen shqiptaret, pra ndaj edhe është kë, Rinora 4. Shaban, unë du me të falenderu ty, po në anën tjetër mësë mi haru asë njëre Flamurin dhe Habibin, cilët faktikisht janë pjesë e jotja. Po, gjithsesi, na jemi që 20 vite bashkë, unë, Habibi dhe Flamuri, pra ndaj edhe na mën tyne dhe na të përshëndesim ty, të urojmë shumë sukses, shumë punë, edhe që të thamë, ku shkon labe aty bëhet mirë. Pra ndaj edhe sonte, faleminderim veçanti që pak e dhejze atmosferën aty zbashku me Beken, njëherë t'i faleminderoj edhe këta këngëtarë sonte që ishën si Dhoratën e Nisin edhe Kapital Ti, edhe besoj që e veçanti, si të thëmë, ose atë falimderimin matë madhja bëj publikut, që sonë të me siguri e patë dhe ju, që na jeni matë flakët se ju atje. Kërë e thëmë këta, e thëmë me plët përgjësi, sepse do shta atje të ju në për diskoteka në Kosovë. Ju që du mi kritiku, po ju ma shumë mani nga jo se jeni kështu ma evropian, na jena në Evropë edhe në gjemi ma shumë shqiptare. E kjo është diçka që... Se di, nuk di alëshot kjo muzika atër, po t'jalëshojsh këtu kongë që i ndëgjuhet edhe ju, me siguri që do t'i përsërit një edhe gjatë reportajit ju, është knatësi t'i ndëgjuhet se si këta, ku t'thash pak ma herë se kanë lindë, ose se janë rritë këtu, janë thuja se gjithë që janë mas luftës. Pra ndaj është diçka e veçantë që këta e knoj një kongë edhe patriotike kur është e dinë.